Glidonat për shëndes, çfarë diskutohet në gjykatën kushtetuese dhe çfarë kërkon zoti Beleri? Përshëndetje Lefton, duhet theksuar që në gjykatën kushtetuese do të zhvillohet seanca ku do të mblidhen të gjithë gjyqtarët e kësaj gjykate për të shqyrtuar mbi bazë dokumentash padinë bërë nga ana e zotit Beleri, i cili kërkon që në krye të herës revokimin e masës së sigurimit arrest në burg të dhënë nga gjykata e Vlorës në datën 13 maj dhe po ashtu më pas të bjerë poshtë edhe masa e sigurimit e dhënë nga ana e gjykatës posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar të shkallës së parë, e cila më pas u la në fuqi qoftë nga gjykata posaçme apelit edhe nga gjykata e lartë e cila nuk konstatoi shkelje të procedurave. Kjo padije zotit Beleri është depozituar që në muajin në fillim të muajit qershor sa i takon masës së sigurimit, po ashtu nga ana tjetër duhet theksuar që zoti Beleri ka bërë edhe shtesa të padisë së tij në gjykatën kushtetuese duke kërkuar dhe duke cilësuar si antikushtetuese shkelje të drejtave të njeriu dhe shkelje e të drejtave të zgjedhësve dhe personit që është zgjedhur, faktin që nga ana e gjykatës posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar nuk ju dha e drejta për të betuar, pra nuk ju dha leja e posaçme që shkonte edhe që të betohej dhe po ashtu nga ana tjetër, në një tjetër shtesë padije të depozituar dy paditë e fundit pra sa i takon çështjes së lejes për të betuar dhe gjithashtu nga ana tjetër palishmërisë së arrestimit të zotit Beleri janë depozituar nga ana avokatit të tij në muajin shtator dhe tashmë duke qenë se gjykata kushtetuese gjatë një konference përshtyp kur prezantoi edhe raportin vjetor u pyet nga Klan News në lidhje me këtë çështje ajo tha që ne nuk kemi një kërkesë për shqyrtim të përshpejtuar disa javë më parë avokatët e zotit Beleri depozituan në gjykatën kushtetuese një kërkesë për përshpejtim të procedurës dhe për këtë arsye trupa gjykuese do të mblidhet gjatë ditës së sotme do të shikojë të gjitha vendimet që janë marrë nga ana e gjykatave të shkallëve të para siç është vendimi i gjykatës së Vlorës, vendimi i gjykatës së posaçme të shkallës së parë dhe të apelit, vendimi i gjykatës së lartë sa i takon masave të sigurimit, po ashtu nga ana tjetër edhe për çështjen e betimit që nga ana e SPAK-ut u refuzua leja e posaçme që zoti Beleri të shkonte dhe të betohej pasi si pas organit të akuzës, kjo leje përsaqme nuk parashikohet në ligjin për trajtimin e personave të dënuar dhe për aburgosur ligji cilë shmiratuar dhe në vitin 2020 ka pasur ndryshimet e fundit, pra nuk parashikuar një gjë e tillë dhe për këtë arsye nuk ju dha leja zotit Beleri dhe po ashtu nga ana tjetër. A i kërkon që të shpalet i palishëm arrestimi në kushtet e flagrancës i cilësuar si i drejt nga ana e gjykatave të tjera, të cilat dy gjykatave të faktit, por edhe gjykata e lartë, e cila është gjykata e ligjit.